Tha, u hubbel mesakin. Tha, thuj, o zot, më bëti du të varfrit. A di zot thot dush të varfrit, dush botën, pra se 50 janë miliarder në botë që janë ato të mdhejt farë. Shumica janë njerëz normal, me të ardhurat pakta. Të duash të varfrit, do të thot dush botën. Se natyra robit është për ta nënçmu. Pra kjo është një evolucion i madh mendor ke profetët. O emma sa ilan felatën har. Tha atë që është i varfër pakë mos e përze. Kurse kulmi i saj në sjellje me të varfrit është ta dush të varfrin. Biles profeti alayhis salam me të varfrit neti. Ka rinte gjithmonë i respektonte ato pafund, i donte ato sepse mos e vlerëson njeriu nga pasuria. Mos e vlerëson njeriu nga pushteti. I ke pa natyrën e njerëzve, ky ja vlen, se ka, ky si ja vlen. Jo, nuk është Islam. Nuk po themi kulmin që kishe profeti që i donte të varfrit, po pak të mos i ofendo, mos i përçmo, mos i përul. Shivi ato, sa ato janë me famë, çdo njeri që lind njeri është me famë. Këte mos haro kur, çdo njeri që lind njeri është me famë, tjerat pastaj janë statuset dhe pozicione kësaj bote. Ku e marrun këte që flasë me kaj siguri që edhe i varfri është me famë, sepse thot, uala ka të kërëm në beni Adem, e kemi ndërru shumë birin Ademit. Ato tregoj esensën, kuptimin, madhështin, vizionin, kuptimin madhështor të fesë islame në raport me njeriun. A i di pse sot bota ka ngel në klasë, sepse islami, Kurani, profetët, nda të regon qartë, bukur dhe drejtë, që esenca e çdo krijimi në univers është njeriu dhe gjërat e tjera nuk e kanë vlerën e tij. Kurse sot thënë, s'ka vlerë njeriu, e rëndësishme është të fitoj unë para, s'ka vlerë njeriu, e rëndësishme dhe është vend pasuria, femrat, pushteti, droga, alkoli në mesin e çështjes dhe njeriu është lëm periferik. Ola kat karam na beni Adem. Do të thot, e kemi ngresh shumë bjerë në Ademi. Do të thot, që njëri u kushdo qofti i pasur apo i varfër, sa galin njëri është në mesin e këti universi. Dhe çdo gjë dhe çdo send është në anët e ti. Së mund të arri do të famën asaj që quhet njëri. Kjo është kuptimi i madh Islam që i regulon çështjet. Po tham leku është me i madhi, hajti vrasim njerëzit për lek. Po tham droga është me e madhe, letë shkatron njerëzit, letë ashesim atë. Qofse themi që nuk ka vlerë njëri, u më intereson leku, qoj femrat atëherë për prostitucion. Qofse thu që femrat janë me vlerë të madhe si meshkujt, nuk e bën dot atë veprim. Kuptimi më i madh që na dha Zoti gjithësisë në Kur'anin famullart është që njeriu është esenca, tjerat janë pa vlerë. Kur ne vlerësojmë njeriu, mbetëm klasë si shoqëri. Prandaj çdo kënd që të shikosh ka vlerë, prandaj profeti i tha i madhi Zot, thuaj i du të varfrit. Wa antaghfir li wa tarhamni. Tha thoj Muhammed, më fal Zot dhe më mëshiro. Mos haro vëlla motër begatoft i madhi Zot. As i ditë mos të kaloj pa thonë, më falë Zoti im dhe më mëshiro. Qofë se Zoti të falë, shkon zjarë gjenemit. Qofë se Zoti të mëshiron, shkon gjenet. Qofë se Zoti duke u lutë ti që të falë, je i sigur në këtë botë. Qofë se ti duke thonë Zot më mëshiro dhe të mëshiron, je i begat në këtë botë.